Rasti 16 vjeçarës me të cilën abuzuan seksualisht fillimisht mësuesi e pastaj edhe policia në Drenas, nxiti reagim të opinionit. Me thirrjet nuk je hetues civil, je pedofil, aborti është zgjedhje jo detyrim. U mbajt marsh protestues në Ferizaj, ku shprehen pak kënaqësit me rastin e abuzimit seksual me të miturën nga Drenasi. Protestuesit vazhduan marshin nga drejtoria arsimit, stacioni i policisë, deri tek gjykata themelore në Ferizaj dhe në dyert e këtyre tri institucioneve u vendosën pankartat e tyre. Po protestojmë kundër një mësuesi që i shuajti ëndrat e një vajze të re, që në vend se të jepte dituri, i dha mësimin e nënshtrimit, sepse kjo shoqëri është ajo shoqëri që u mësoi nënshtrimin grave dhe dominimin burrave. Kjo është ajo shoqëri që vajzën që nga lindja e shtypi dhe ja hupi vlerën. E djalin e ngriti dhe e lartësoi. Edhe nëse raportohen e denoncohen këto raste, dënimi për abuzuesi do të jetë vetëm transferimi në vendet të tjera të punës, tha organizatorja e këtij marshi Dashurie Sefa. Kjo është ajo shoqëri që vajzës i vurin mbi supe barrën e përgjegjësisë së ruajtjes së nderit dhe dëgjimit e përuljes. E djalit i dha lirin dhe pushtetin. Sepse kjo shoqëri atë çka e ndaloi për gruan e bëri vlerë për burrin. Kjo shoqëri krijoi një vesel e fatkeqësisht do të krijojë edhe shumë vesela të tjera. Protestës ju bashkuan edhe shumë qytetarë të prekur nga rasti i abuzimit me të miturën nga Drenasi. Jemi të shumë të arsimu në poshtë Shqipëri që është duhet të ndike. Bravo! Në poshtë shtetin e fort e ju të pëspilisëve të ua, idiotët e botës. Se këta nuk kanë asë njerëzi, asë si njërë, asë karakter, asë ka kërgjohë. Këta nuk e banë, njerë që është njerë, këta nuk e banë. Pas raportimit të rastit të abuzimit seksual me 16 vjeçarën nga Drenasi, mësimdhënësit dhe policit u është çiptuar masa e para burgimit me nga një muaj, ndërsa mjekut i cili kreu abortin masa arrestit shtëpiak.